une kam të qartë. Edhe Klevisi, po ashtu edhe Isti, një lojtar që rini pjesë madhe mos aktivizohet. Dashë pa dashë të të marrësh peshë. Po të thushë që Skuka, inshallah bën pak ta uri barkun. Dhe për me tepër që i Partizani ka 4 sulmues në pozicionin e tij. Vjen ik me buj, vjen me buj prap. Lojtari ka shku sikur ka shku për vakanca. E të vishesh edhe të shpresosh te ky lojtar që është lojtar mjaft i mirë, ëh. Un kam thënë për këtë, kam thënë një përpara me Abaze, i cili ka humbur krejt orientimin lojë. Po shoqyr dal nga dal, po kur të marrin kampionatin, është ta merr veten.